Tokat shtetërore do të vendosen në dispozicion të projektit TAP. Drejtori hidrokarbureve në Ministrinë e Energjisë dhe të Industrisë shpjegon se në varësi të nevojave për tokat shtetërore, por edhe ato private, do të realizohet shpronësim dhe marrje me qera. Zonat ku do të ndërtohen stacionet e pikave dalëse të gazit, do të shpronësohen. Ka tokat cilat projektit TAP mund t'i përdori përkohësisht, ato kuptohet që do të kthehen në shtetin shqiptar. Ka dhe tokat cilat mund të përdoren për stacionet e kompresorëve ose për tubacion, dhe ajo varësit qoftë është tokë shtetërore apo private. Pra janë procedura që ndiqen rast pas rasti, nuk është se kanë diçka të përcaktuar që përqin që tani. Por ne jemi duke dhënë gjitha lejet e duhura projektit TAP. Duhet kuptojmë që ky projekt është shumë i rëndësishëm për Shqipërinë sepse do bëhet mundur gazifikimi në vendit. Ndërkohë që brenda 12 muajve Shqipëria do të ketë gati master planin për gazifikimin e vendit. Këtë muaj Ministria e Energjisë do të fillojë hartimin e master planit gazit bashkëpunim me WBIF, cili do bëhet të mundur pikërisht për caktimin e kërkesës, ofertës dhe investimeve prioritare që kërkohen për gazifikimin e vendit. Pra cili do jetë rrjeti i transmetimit, i shpërndarjes, klientët kryesor. Për 12 muaj ne do kemi dokumente shumë të rëndësishme, cili do na tregojë se ku duhet të shkojmë lidhur me gazifikimin e vendit. Projekti TAP ka treguar kujdes me gjurmët ku do të shtrihet, duke minimizuar qendrat e banuara, parqet dhe tokat bujqësore. Tubacioni do të shtrihet 1 metër në